Pas tragjedisë me urën në Gjenova dhe ceremonisë kryer për nder të viktimave në këtë tragjedi, një imam në Gjenova ka korur duar trokitje pas fjalimit të tij në ceremoninë e lamtumirës. Pregano affinché la pace sia con tutti voi, che il Signore protegga l'Italia e gli italiani. Një imam në Gjenova ka korur duar trokitje pas fjalimit të tij në ceremoninë e lamtumirës për viktimat e tragjedisë së Morandit ku humbën jetën edhe dy shqiptarë. Kleriku musliman ishte pikërisht aty për të bërë shërbesat e fundit, Marius Djerit nga Shijaku e Admir Bokrinës nga Shkodra. Në fjalën e tij imami u lut që Zoti ta mbrojë Italinë dhe italianët në një fjalim emocionues që u pasua nga duar trokitje të shumta.